Fate do nome Thundička. Qere ku e morën djallin e Neçmis. E din që refuzoj me shku ushtar. Po vin kona të mira, Fadil. Komo kon kriz për buk. Ti. Ky barkë vynë më mush, dyqysh. Zemër. Ti që të në dhe leje. Vish më sara që i ki ty fëmija dhe babën. Dona, no pas canjit. Znam te, oca ti Muhameda, znam komšije smo, dvoje dece imaš. Pogledaj to i potpisuj. Dokle će ovo sve da traje? Mnogo duže nego smo mislili.